Ai quhet Bashkim Veshi dhe është 30 vjeç. Me kursimet e një jete ka arritur të ndërtojë këtë karrocë të vogël ambulante të pajisur me një motor me të cilën tregton peshk në rrugët e qytetit të Durrësit. Në të shumtën e kohës ai gjendet tek tregu i fruta perimeve, me shpresën se blerësit e shumtë që kalojnë aty do të mund të hedhin syt edhe tek peshku i freskët i karrocës së tij. I riu me origjinë nga Dibra mban ekonomikisht familjen vetëm nga kjo lloj tregtie. Nëse puna e tij ndalet, ai nuk arrin dot të çojë në shtëpi as kafshatën e bukës thatë. Ndaj kërkon nga bashkia e Durrësit që të mos i pengojë ambulantët në punën e tyre. Puna ka për tokë dhe bashkia nuk na lën, na morin, na fuzin brenda, na ofendojnë, na kërcënojnë, na kanë bën zborin, na kanë bën. Na kanë rrip. Kur them na kanë rrip, na kanë futë brenda, na kanë lënë mallin një ditë rrugës. Du morë ashe se ha buktatun, du më tjetëm gjallë më burë, sërë boni kë shumë. Du me jetu gjallë më hangër bukë më, një që bukë me vaquë kalamajve më. Qështë kino më, dritat në e kam prej, shpi jo, me së tjetësh më, a tjetëm a tipim shilë në. A ka vend për ne e këtu në këtë tokë. Në Durrës numërohen me 10 karrocat të tila të cilat trektojnë peshë të freskët me çmimet e leverdishme. Ambulantët shprehen se e bëjnë këtë punë nga e keqja pasi shteti nuk u ofron asnjë punë, asnjë lloj përkrahje ekonomike e asnjë lloj mundësie për të bërë një jetë dinjitoze.